Rreth botës me karrocë invalidi historia frymëzuese e 35 vjeçarit. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. 35 vjeçari nga Kroacia slavën shkrobit, para 12 vitesh mbeti paralizuar, që nga ajo dit ai vendos të jetë qytetari botës. Udhëtimet e ti nuk preferon t'i bëj me avion, por me bicikletën e ti të pazakon. Ai së bashku me miq që e shoqërojnë gjithnjë deri më tani ka shëtitur në 4 kontinente. Slaven thot se natën do ta kalojnë në Tiranë, pasi të vizitojnë Shqipërinë, destinacioni i radhës është Greqia. Slaven Skrobot, prej 12 vitesh un jam tetraplagjik pasi u hodha nga shkëmbi në det dhe rash si për një shoku tim i cili ishte duke u zhytur. Kalova një vit në rehabilitim dhe gjatë kësaj kohë po mendoja për diçka që kisha dëshirë të bëja dhe kështu vendosa të udhëtoja. Fillimisht udhëtova në për Europë, më pas po kërkoja diçka më egzotike si Maroku dhe më pas përfundova në Australi.